Ja ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, tani gati për të zhvilluar edhe bisedën e parë, siç e përmenda, sigurisht se nuk do të mund bënim ndryshe përderisa të flasim për aktivitetet në komunën e Mitrovicës, pikërisht për ndër të ditëve të diasporës, për diasporën e shumë që është pikërisht nga Mitrovica dhe që kanë qenë gjithmonë besnik çdo vjet, kanë qenë këtu duke i dhënë një gjallëri shumë të madhe kësaj komune dhe do të nisim me të parën e drejtorisë kulturës, rinisë dhe sportit Valdete Idrizi. Valen, përshëndetje, faleminderit shumë që gjithë e kosë të fjeshe pjesë e emisionit tonë, u takuam bashkë në Mitrovicë. Faleminderit Mediana, ty edhe ekipe që keni orë bashkë të Mitrovicë dhe shumë andryrë dhe shumë avukur për doket me qenë këto dhe me poli për aktivitetet kulturore. Faleminderit, gjithashtu edhe për mua është gjithmonë kënaqësi me qenë këtu. Siç e thash, pas sëmtë do të nisim, para spak, në orën 20 apo jo. Po. Do të nisin me mbrëmje live, me këngëtarë të dëshmuar, ditët e diasporës. Një traditë tashmë edhe komunës që do të vazhdoj, po besoj. Nisim pak me qëllimin, pse është fare nevojshme të bëhet një organizim i tillë për diasporën? Po, ne shpesh që teme tash këtyre dy mujve të verës, se diaspora me të vërtet po e begatojnë, po e heshojnë qytetin, dhe më thonë edhe nore të vona kemi po dhe intensitetin edhe fluksin e njerëzve cilë janë këtu, e për me i bo me uni edhe ma mirë, dhe më thonë atyrisht që edhe matë mirë pritës në fakt që janë, thjesht kemi organizu aktivitetet që ndoshta nuk mundën boza ditore për shkak të angazhimeve, punëve, po dhe artistë të gjithë mundën me qenë atje. Edhe disa faktikisht panaire që kena organizu, se vitin e kaluar, thjesht e kam vlerësu te ima ose edhe gjitha ato produkte vendore që i kam bo artizanate, grote dhe vajzat të qytetit, po dhe burrat që ka posë edhe punë tjera. Faktikisht janë shrit gjitha në fatë rekord, dhe më tonë që e kam punu, e përveç dhe më tonë që janë shrit, kjo është për idiome, në bërë janë njësë knoqën, po dhe kam valzu, kanë marë pjesë qoftë dhe në gorat të ndryshme që në organizu, kanë marë pjesë, kanë këndu vësa, kështu që edhe tashë presim pjesë prej sonte që zyrtaresh, dhe më tonë për hapim, dhe më thënë, mujnë e diasporës, në fakt që s'do tjetë veqen korrekt, po dhe të vazhdoj edhe ngusht me disa aktivitete, po kjo që është intenzive që do të njësë prej sëhontit, dhe më thënë, sot presim që kushtimisht për thëmë e vlu këshesh, se prandaj kemi vendosur, dhe më thënë, edhe binën me zërim e ndryqim. Nështë është Burgoati, po e shumë e më prej këtu. Êshtë Burgoati dhe do tjetë pësoj një mbrëmje e shkëllqyën me Albi Gjepën, apo jo, e të tjetë i pari. Sonte po, ne. Me Albi Gjepën, i cili është gjithashtu një prej artistëve që këndonë dhe përqejet shumë në për mbrëmjet rinore, kështu që pësoj se edhe Mitrovica dhjetë. Edhe Mitrovica dojnë shumë, se ka qenë disa herë, ka qenë i kërkuar, edhe kërë kemi bodë, më thonë, përzjedhen përveç edhe artistëve tonë, se ne sa për përfundum edhe një edicion të sukseshëm të Grim Festit, që kishim edhe, dhe më thonë, rock band dhe këntor të jetë të njohër, edhe që ka qenë një sukses jashtëzakonshëm, tash e kemi, dhe më thonë, shije për gjithë të cilë, natin e dytë kemi kongë folklorike edhe vale, dhe të asamë dhe të ndryshme. E marrë me mëzë sa shumë interesim të të këtë. Absolutisht, po një natë dhe të këtë mbrëmja hip-hop, dhe më thonë, ka shije për gjithë edhe një natë që është ekstreme veçante edhe shumë e mirë, edhe mezi për presë, reagimet kanë qenë të mira, edhe është risi për me edhe është dhe të jenë një natë arbëreshe. Dhe më thonë, me artistet nga Zara e Kroacis, kështu që qështë e thash mezi për presë ka me qenë në një hapsirë tjetër publike që është ajo pjesa jashtë në muzeon e qytetit. Shumica do t'jenë këtu në shesh, po janë në disa lokacione tjera që kemi dashtisht me shfrytëzu maksimalisht që me uni edhe bashkë adetarët, po edhe qytetarët tonë bashkë me ta, me thjeshtë me ishiu sa ma mirë të pushime që i kalonë. Sëpse, unë e thash në fillim kur njësa emisionin që kjo është zemra Mitrovicës, është ajo kursa që i thejmi, edhe që gjithmonë është kjo freskia që e shiojmë pa funësisht gjatë ditëve të nxehta të verës. Me gjitha të, ka më shumë se sa kaqë në Mitrovicë. E pa ta pak merët edhe një materialit cili në afurim për gjitha prej atrakcionit.
atraksioneve që mund të shihen në Mitrovicë, padyshim edhe muzeu, lapsira të tjera, hamani, shtëpia Gjafer Devës, të tjera të mos i përmendin janë që ja vlen me kthy vëmendjen edhe një herë. Sidomos tek rinia jone diasporës, të cilat ndoshta i kanë këtu vetëm të dëgjuara nga të parët e tyre. Dhe prandaj besoj se është shumë e rëndësishme që po organizohen mbrëmje të tilla, ngjarje të tilla që do ta mbajnë në kurrështje akoma më shumë rinin ton të diasporës. E thash në Mitrovicë, asnjë vit nuk ka ndodhur që me pas më pak. Për jashtë vitin e pandemisë, për ndryshe Mitrovica vlon gjatë verës. Edhe domethënë kemi dëgjuar disa prej deklaratave që për shkak të gjendjes, domethënë politike apo që ka më pas më pak, mirë po mbrëmje dhe jo vetë keni pa nuk vlen, kështu që është me të vërtetë jeshim e dalë në këtë shesh edhe s'mund të lëvizesh praktikisht prej njerëz, kështu që normal kjo të jep shpresë, të jep një energji shumë mirë pa dhe neve, dhe më thonë ajat motiv edhe ma shumë që me i begatu edhe ma shumë aktivitetet. Për shambu vitin e kaluar e kemi pos kështu si, më më thonë, si premjere, kemi testu, e kemi qujtë panairi i klubeve sportive, ku kemi dosh me i promovu sukseset e klubeve sportive qytetit, krahas aktivitetit të dëmëtan kulturor, që kemi pas me muzike dhe vole, po ashtë shumë ju ka pëlqy edhe kanë kërku disa herë, dhe më thonë me u përsërit, e këtë herë si të përfundon, dhe më thonë me 29, me 30, faktikisht do të filloj, deri me 15 gusht do të kemi çdo natë, dhe më thonë kam i demonstru edhe klube, qoftë vajzave, qoftë djemve, qoftë përzime, dhe më thonë prej gjudës, prej basketi, prej futbolli, prej edhe streetbolli. Edhe të rinjë të Mitrovicës po shkëllqenë në sporte të ndryshme të flasin. Pra ndaj kemi që ka me përmëbu, për ndryshme s'kishim organizu të shkatirë, mos në posë në atyre sukcese. Mirë shumë. Pra e thamë që do tjetë në ambient të hapur, për kryshtë këto në sheshin i sabëletini, mbrëmja që do të një sonte dhe të tjera të në vazhdim për dhe ashtu ato të arbreshuve. Dhe të flasim pak edhe për të tjera, sepse e di që do të ketë edhe më shumë se sa vetëm to me muzikë. E përmendëm që natën, sigurisht e gjalleria kërkon që të ketë pak më shumë muzikë, por nuk mjafton vetëm me kaq apo jo? Jo, absolutisht. Natyrisht që kemi në tonë aktivitete pej më të ndryshmeve, që shë thash më herët kjo që është thjesht që ka qenë kërkesë edhe faktikisht edhe mërgjimtarve, dhe të veç kanë fillu, dhe më tonë me i vendosë, janë e vëdu këtu me shfizu rastin dhe me falenderu gjitha organizatat, partnere që bashkarisht edhe kemi bo dhe kalendarin kulturor, edhe njësë për mes tyre, dhe më tonë për mes për krajes, dhe më tonë i kena organizu së bashkë këtan, këto aktivitete si organizata, dhe më tonë Adli Mitum, mas ne shqytria kulli artistike minatori, gratën minatorve, cëtë dhe Fransë, është gratë të ndërmorset Mitrovicës, është faktikisht një organizim shumë e shumë organizatave me cilat, dhe më tonë, kena bashkëpunu. Pastaj do të kjetë edhe ekspozita në gjatë mujtë shtatorë, në shtami medalë, pak edhe shtatorë, se i kemi edhe festivalet i gitarës, dhe më tonë, me Kosova Arsin, i cili do tjetë njavën e tretë të shtatorit. Vjetë ka qenë edicion një arë zakonisht i mirë, kemi pasë me dërtit ajkën e kitarës klasike, edhe këtë vitë kemi konfirmime njëjtë. Dhe më thonë, e kemi pastaj festival në kafës, që ishte hera partë, dhe më thonë, edicion i partë vitin e kaluar, ajo bashkë të ura, po, ku kam performu, dhe më thonë, rock bandët të Mitrovica Rock School, me cilën jashtë zakonisht janë trenare, janë të rije, treja, që janë të, dhe më thonë, të shkëllqy. Po jo vetëm ata, dhe më thonë edhe faktikisht ajo katja është që i bashkën qytetarët edhe gjithë, edhe kjo pritet në kodet të ditës ndërkombëtare të paqes, që kjo ka qenë edhe faktikisht edhe qëllimi. Por një risi krejt tjetër këtë herë është që bashkë me artisten vendosën tonë Rona Nishliun, dhe më thonë e kemi edhe ditët e gjezit, edhe kjo do tjetë një risi edhe po besojmë që kam e qenë një bum Mitrovicë, që do të filloj me 28 gusht, po edhe do të përfundoj me një koncert, me orkester, me krejt, dhe më thonë me 2 shtatorë. Si që, them sincerisht me zipo pres, edhe kjo me ndohë se edhe këtu kemi pos një reagim, jashtë zakonisht mirë. Edhe vishë kërë kemi bo një promovim me fotografi, diçka e mirë po ndohë në Mitrovicë, se natyrisht Runa është në shpit vetë, kemi vendosë këtu, po ka rritë, dhe më thonë, me i sielë dhe emrat njoftën të muzikës jazz, edhe thjesht komplet kritë kjo punë që ka po botë është që
qysh e tha me drejti, me rikthy dhe mendjen Mitrovicë ma ndryshe se qysh thojmë na Mitrovicalit, thjesht kemi thonë që është kryeqytet i kulturës edhe duhet me bërë se ka potencial edhe që Mitrovica është pak ma shumë se që ke urë që ndonë, po ka vlera jashtëzakonisht mëlloja dhe aktivitetëve njerës që dojnë qytetin edhe promovojnë qytetin. Që që ka, dhe më thonë, aktivitete tradicionale cilat ka ndodhë dhe në shalë bajgores, dhe më thonë edhe maherët kolonia edhe më thonë artistëve janë edhe një vargë aktivitete tjera që do të është turniret në futbol dhe të vogël edhe me grupë moshat ndryshme që do të ndodhe në muajnë gusht, për që tash për tash i kena promovu. Aktivitet nga më ndryshme. Po shvire begat, edhe jemi shumë të lumë të që kemi arritë, seriosisht. Po këto s'kishim ujtë kur mi adol, nëse se këshumë pas me dëvërtet për këtojnë edhe kryetarit Bedri Hamza, se kemi arritë vitin e kaluar gati 4 fish me arritë bugjetin, subvencionit. E këtë vit, përmërsisht që kemi pas të papritëna që shkanë qenë vërshimet, e nësi komunë, subvencionit, gjusë milioneve që kemi nda, janë njapë për familjeve, kemi arritë me gjithate me arritë prapë, bugjetin për ndryshe s'kishim ujtë në shta dhe me organizu. Dhe kjo po përkthehet sigurisht në punë të mirë të drejtorisë të juaj, edhe që nga jo përfitojnë të rinjë të emre kumbueshëm të komunës, sepse duke qenë edhe vetë qytetare kësaj komune, munde me konfirmu që kur më shumë s'ka pas aktivitetet të tila, kulturore, më vjen i noa që s'kanë qenë këto aktivitete kur kam qenë unë këto dhe ndoshta pak më i re, për me i shiju pak më ndryshe, po hajde. Ti shumë faleminderit me Diana që me të vërtet po jep hapësirë mas pari, dhe më tonë me e di që emisioni jëtë është jashtëzakonisht shumë i shikushëm, edhe njerëzit e përqendën, se unë e di sëherë që promovon edhe aktivitete, e di që ka shumë reagime, më shkrujnë shumë njerëz edhe kërkesa, besa që me realizu dhe ma shumë, që për të falenderoj për një me prej zemrës edhe pse kur të rinjë mirë se edhe në shpitonë dhe edhe ti, si kurunës që shpojtojmë, po kjo lunë rol shumë, sepse veç që të mënyrë një mundë me vërtet me punë me vlera. Po ku ka të tila aktivitete valide, ju do më të dëshmërisht dush me qeni Mitrovicës për marrë me ishi ju, sepse me siguri vim nga gjithë Kosova, dhe kjo është fillimi edhe i programeve tona, sepse ne shihemi gjithë ande si që të kështu që një mundësi e mirë që me informua dhe ata se qëfar munden me pa në Mitrovicës. Po edhe për shvizë rastin me buftes, me i thirë gjithë, se veç në esër mbrome e di që janë disa prej shëshri kulturë artistike prej shteteve ndryshme që kanë marrë edhe thjesht me këndu, me valzu, me zi po presë. Nesër bile kemi edhe një delegacion të më thonë edhe të qytetit në Gjyllit që jemi edhe të binjakzu si qytet, e kështu që mësafir ka shumë edhe na njëhem si Mitrovicali që jemi një koqet mirë. Kështu që përshuzoj rastin që thjeshti të them gjithve keni që ka me po Mitrovicë edhe një erë sakonisht të mishësor dhe të një fritë. Hajtë shë. Di që thashtu për një aktivitet që përdu me të pyta, e pashë në përritet sociale një summer school, një kamp veror, diçka që është gjithashtu organizimi komunës, apo jo? Edhe diçka që duket është risi ose është organizu dhe maherët, se nuk e... Po, dhe më thënë janë disa, po njeni prej tashve që kjo, dhe më thënë, ftesa publike do të delë, do të mbatë në, dhe më thënë, shalë bajgurës, se ne edhe si komunë tashve kemi edhe këtë drejtorim për turizm që s'ka qenë asë njëherë për para, po kolegu e me Elvis Feka ka po një program kja është zakonëshëm për promovimin e turizmet edhe kulturore dhe malurve dhe industrial, që të nga ka shumë potencial. E në kuadrë kësaj, nasi dy drejtori kemi bashkëpunu shumë që thjesht me i tërhek jove që Mitrovicasit po edhe diasporës po edhe qytetarë të komunave tjera me orë me ju bashkan gjitë në kampin e trinjve, ku do të ketë, do më thonë edhe programe natyrisht edukative, rekreative, kulturore, kështu që më zisë përpres me shku një gjithë ditë, është ta me shku me vizitu më mush energji dhe ma shumë që me mujtë, këte do të akime dhe bashkëpunim me partner dhe me Gizin, po me të vërtet, ajo, se të pojnë, kërkush vetë nuk mundet me bo asgjo, edhe ne eskim mujtë asgjo, për shambull, fol një bashkëpunimit mirë me namë një vendas tonë, një tjetër që jeton bënë me Alisa Lion, për me Sura Gultit ne kemi arritë me marë informatë për arbreshët. Edhe shumë letë nga kanë dërmjetësu, dhe me thonë, komunikimin edhe me shumë thjesht edhe dhe me thonë kanë pranu marë dhe po besoj shumë se ajo është e një homologe imja, vjenë, dhe me thonë drejtëresha kulturës zores,
Më zis po prens që këtë bashkëpunim nështë ta me qitë në nivel tjetër, se jo dhe ura treja bashkëpunim të shkëmbimit për moja. Me ka të shumë aktivitete duke se të takohemi prapë gjatë kësaj vere dhe i rimë të përnë dhe mjë. Parim diri shumë, Marjeti, ishe shumë kanë ti që të patëm sot pjesë të emisionit. Falem diri.